Të bëj zgjedhjen e duhur. Unë jam me ty. Ama unë këto 3 ditë dua të kaloj mirë me ty, dua të Jozin po e po, edhe pjesa tjetër mua nuk më intereson. Dhe nëse dal, dua që ti dhe Jozi më shoqëroni të dera. Absolutisht asnjë njeri tjetër. Kjo është fjala ime. Ma beso. Për shpirt babit, ta them me shumë sinqeritet. Por nuk e kisha menu kur të tradhti, këtë pabesi, e kam dash për shpirt babit. E kam vlerësu, e kam vlerësu, o Gjest, le të dalë sonte, e kam vlerësu, e kam dash. E kam lënë me një anë, nuk ka pas loju me Laertin, se kam pas 1000 argumente me i dalë kundër dhe nuk i kam dalë. Dhe unë dilja sikur, po ti s'ke argumenta që fletë, por s'kam dashur ta dëmtoj. O, Gjesti, nuk kam dashur. Që s'di të flas unë më? Që s'di të lidh dy fjali më? Ha? Ti po thu unë kam kash, unë s'di të lidh atë fjali. Nuk kam dashur kur, kam dashur të pranoj një lloj realiteti, sepse ai më manipulonte. Thoshte, jo, nuk është kështu. Kur i thash parë, pse s'përballesh me Rozanën kjo gjë? Tha, shko pyete vet. Ore, si shko pyete vet më? Nuk kam dashur kur më ta nxjerr keq. Gjest, nuk kam dashur kur. E kam mbrojtur si gjë të shenjtë. Unë kur në jetën time nuk kam thënë duhet ta shikoj jashtë së Po, mos e lodh se s'beson më. Kur? E beson kë, e beson. Nuk e beson. E beson më, e beson. Lëre ky se ky normalisht do luaj, se ka lojën, ka për të fitu, ka 5 muaj i mbyllur. Ka 5 muaj i mbyllur dhe më shumë se gjithë ne ka sakrifikuar është i mbyllur më vlla. Është i mbyllur më burr. Por ky e ka anën njerëzore më burr. E ka anën njerëzore.